Vazhdon të ndjek edhe killin e dytë full kill nga Huksi, Minipit, position nga kundërshtare, tashmë vjen edhe treti Flatros, në anën tjetër, Gjitu kanë arrit të futën në offside, dy lojtarë në big box dhe afërsi të menit, e dy të tjerë në City dhe në Temple, e shojmë, Sener Flatro e Gjeks, a do të kemi një retake apo jo? Vetëm në hold, Broki position, JKS big box, Hunter si gjithmonë me flank e monesi në A-main, Flatro që do të tentoj pari. Se nire me një play të bukur këto, eliminon Hunter, por është Niko e cili do të nasjel probleme dhe përsëri ajo loja jon, ajo pika do në raundin e dytë, duke ja hushur Bad News Eagles, e tashmo po përfundojnë edhe sekondat e bombas dhe barazon rezultatin Qitu e-sport me një rikthim të raundit të dytë. E shojmë edhe njëre momentin e kundërshtarit ton Huksi që shpëtoj nga Ajnejt, i cili blokoj edhe pamin e Rigonit dhe e pomësi se Rigon nuk arriti në atë moment që ta gjej në mënyrë të shpejt edhe killin ndaj kundërshtarit Huksi. Here to do a job, apparently. A little bit like what we heard earlier in the interview. I'm just trying to think who gave the interview. Oh, Yakinda. Oh, yeah. Yeah, he was like, well, we haven't won yet. So We're not through yet. Yeah, it was a good game, but... Jemi në raundin e tretë, një scout play nga Jax, 3 pistoletat të djemve dhe M4 save nga Sener. E shojmë, një strategji me vetëm 2 lojtarë në banana nga Gjitu, 2 të tjerë në drejtim për në A-main, e po ashtu dhe Hunter që po i bashkan gjitët, dyshës, Monesi dhe Niko tashmë, apo më falësh, JKS. Po është në ekipa kundërshtare në kontakt, futën në drejtim të asajtit ku Senere vazhdon të bëj hold dhe tashmë eliminohet nga Monesi. Hapët loja për Gjitu e-sport, blokot edhe donat position me një small nga në e tyre. Përsëri për një tentim tjetër të retake-it edhe në këtë round, Bad News Eagles. E shojmë një push i shpejt aty nga City-a, është Flatro që eliminohet nga Hunter. Dhe sinopsi tashmë në eliminim poshtë edhe Gjeks. 3-3 kjo situatë, gjithçka para bart. I vetëm në big box, vazhdon tjetë Monesi e Niko dhe Huksi në A-main. Holding dhe si for aty, e shojmë! Sinopsi jo dhe 2-1! I didn't believe until the last moment that Full defuse nga Baba Carlo! he doesn't stop diffusing. Rikthehet përsëri! Bad News Eagles tashmë në pikën e dytë apo edhe fitoren e raundit të tretë. E shojmë gëzimin e madhe dhe tek djemt. E kjo tashmë prite nga Bad News Eagles që ta morrin vetëm paksa. Dhe të vazhdojmë edhe me raundet tjera. I vetëm Rigon në anën e majtë të asajtit, kurse ekipa kundërshtare me 4 lojtarë në këtë drejtim që do të realizohet shumë shpejt një full ekzekutim. E shojmë Rigon aty me një tentim tjetër, vetëm në eliminim nga Rigoni, vjen Dima e Gencit, eliminim double nga JKS. Qfar lojë është kjo sot e shikos të ndëruar, e pa besushme. 4-2 tashmë situata në favor të Gjitu. Jo e shojmë Sener në vetëm MP9. Kjo play nga Senere tashmë dhe Flatro me një hold prej City's, rëzik i madh. Rëzik i madh që të realizohet një retake. E me ndoshta edhe pa mundur, sepse po e shojmë me gjithë ekipa kundërshtare në pozicion. Senere largohet nga Flatro, do të kemi një save për Bad News Eagles. Rikthehen tashmë edhe prapa Gjitu për këtë pik tjetër nga ana e tyre. Barazohet gjithçka përsëri 2-2. Një derbi i madh po shkon këtu sonte. E në anën tjetër kemi edhe kamerën e dytë pra ekipa 9 dhe Gamer Legion me një rezultat shumë të ngushtë. Nuk dihet ende shikos të ndëruar se cila do t'jetë ajo ekipa që do t'a pres bënen pas lojës sonte në Ancien kundër Gjitu.
Aq nga G2 Esport. Nice try, Senere. Nuk arritin banana. Yeah, these two, the Asjejat eliminim triple. Që do të ishte për Senerin. G2, so not Shpotoj Niko prej smokut të tij e pastaj tempered in the G2 camp, as we do see two flashes and a smoke to work with here. Synopsy staying in CT spawn. The rest I ka round nga Bad News Eagles, 4 pistoleta USP. Synopsy from that position can throw flashes to assist. B-side stack, janë ekipa joni vetëm Synopsy që vazhdon qëndroj në pozitën e Cities. Rigon has a smoke. I'm sure there's a divine plan for that one as well, but Hunter has so much space already. He's already out mid and towards Donut. A minute 20 left on the clock. JKS and Monacy clearing out a main. Që tashmë ajo treshe Nice try. Tentimi mirë me atë flash, atë push, triple nga pozita e shortit, por që Huxi, dini kur t'ja lidh babës nga Danimarka nuk ka që e zgjidh. Vazhdoj me njerë me roundin e 7 pa unë bërko, nuk ka ndonjë timeout. Elitar në banana nga G2. Double set tentoj dhe në fund e gjen ka double Niko edhe në Senerin përveç Flatros. JKS dhe Niko po vazhdojnë lojën e tyre agresive nga pozita e Kevit. GX në pritje, nuk arrin të gjejnë ndonjë eliminim. Monesi shumë shpejt do t'jetë në pik për Kencin. 4-2 kjo situatë në favor të G2's. Niko me këtë super flash të JKS dhe një ace nga Wow, that is huge stuff right there. Lojtari Niko pra Serb nga Bosnia, Niko së bashku me Hunter. Fillojmë tashmë edhe me timeoutin e parë. Është Devil Boka i cili po jep këtë call. Na duhet një loj ndryshe ekipën tonë. The coach with a lot to say. Oh yeah, I mean that's going to feel really good for Huxi. You know, I'm sure you are as well, putting yourself in his shoes and you knowing, wow, we've been hitting A so successfully, and then you've also. Shojmë ndër momentin pro kur. Niko arrit për CS:GO, JKS, super lojtar. Që në atë kohë bëri play edhe në ekipën Phase. Ishte stand-in në venta kundërshtarit atë Rein. Flatro në double kill me 5-7. Eliminohet dysha Niko dhe Huxi. Kundër përgjigje e madhe tashmë nga Flatro me vetëm një 5-7. E shojmë lojën e bënes. Është Synops dhe Rigon dysha që vazhdo të bëj push në drejtimin e midit ku në këtë pozit është JKS e në anën tjetër Monesi. Voglushi nga Rusia që arritit bëj një big step në skenën e CS:GO-s. E shojmë vetëm një eliminim nga JKS, nuk ka fare info për Synopsin dhe 3-2 situata tashmë. Hunter në cave, Monesi që përshëndetet nga Qaza. Boy nga Bad News Eagles, do të kemi fitore të roundit apo jo? Eliminot Senere, Hunter, 2 minut situata, e shojmë fake plan nga ona e kundërshtarit. Vazhdon me një push në drejtim të smokut në pozitën e longut, vazhdon të jetë Hunter. 30 sekonda. E GX aty në one tap tjetër dhe do t'jetë ky raundi i rikthimit për Ponen apo jo? E shojmë momentin e Flatros. Definitivisht është një super lojtar Flatro. Sidomos në Ancient, mapa e tij e preferuar. Nga pozita e Kevit, lojtar agresiv. I sakt si që s'mon Flatro jon. Përfundon
Raundin 8, vazhdojmë me raundin tjetër, nuk ka ndonjë time out nga ekipa kundërtare. O, t'jemi me lojë agresive tashmë nga Flatro dhe Sener. Por vjen kundër përgjigja e shpejt nga Gjitu. Kanë arrit dyshja Hunter dhe Huxi. Futën nga Dona. Sinopsi në di për të! 4-2 tash për situata në favor të ekipës tonë. Prite ky boost. Minuki on fire këtu. Triple kill tashmë nga Monesi. Nga 4-2 në 2-2 kjo situatë. Është për drop edhe C4 në mes të offside-it e dyshja Niko Monesi, që normalisht do të vazhdojnë deri në fund. Tentojnë ta gjejnë fitoren e këtij raundi. 40 sekonda, vazhdon të afrohet Niko në pozitën e Donat e duke bërë hold at angle ku qëndron edhe flatrojon. Ne shohim Niko dën me një pik atë eliminon flatrën, vjen edhe info tashmë për Senerin. Seneri me një tentim ndaj Nikos, Monesimin e me shot Seneri dhe përfundon kjo round shikues të nderuar. Triple kill nga Monesi, double kill nga Niko. Okay, well, Monesi does really recover that Look round. at this. So the first was nice, the rest is just naughty. But look how deep they're in the site. Like, they completely forgot that that was even a possibility. They threw a deep CT smoke, and what happened was, because they waltzed in, I have no idea what happened there. Pra kur Monesi Gave him a little bit of priste atë boost, por që ky shut tjetër në sinopsin ishte definitivisht I papërshkrueshëm. The bigger problem I have is G2 overlooking that as even being Okay, Monesi's definitely look at this bad News Eagles buy, double AWP. Double AWP Famous pistols. Full buy me double AVP këto nga BNI. Tashmë me atë boost nga Seneri Zjex eliminon kundërtarin ton Huxi. Apo dhe ai gjellën e G2s. Atë kemi Rigonin, apo më falni është Sinopsi. Me AVP tjetër që po vazhdon një lojë agresive në afërsi të Amenit Sinopsi. We'll let everybody know the final match of the day on that secondary stream is looking like it's going to get underway. Vazhdon Niko të futet në for game number 2. pozitën e Kevit, pra pati si qëndron edhe Hunter, pra kemi 2 lojtarë në pozitën e Kevit, 2 të tjerë që po vinë shumë slow nga double doorsi I B-mainit, pra është JKS dhe Monesi. Tashmë do të përgatiten për në full ekzekutim. Ekipa kundërtare G2, po I shohim në minimap duke mbledhur ato kundërtarët tanë për këtë execute që tashmë po është parë. Hunter me eliminim të flatrës, tentim nga Seneri me një boost. Vetëm një eliminim tekniko, 3-3 situata. Në lojë shpi kemi Rigon. Ka vetëm një deagle në duart e tij dhe Monesi me këtë pik eliminon Sinopsin. E shoj Monesi ende në hold, nuk ka fare info për Rigonin. Rigon me tentim tjetër në JKS, nuk e realizon killin e dytë Rigon. Është I vetëm Genci. Ofërti që qëndron Hunter në anën e majt, një tentim nga Genci jon, nuk arrin një no scope kill, një fat I madh edhe për Hunter në këtë aksion shpoton kundërtari jon, nice try prej Gencit. Dhe tashmë pika e 7 nga kundërtarët G2 eSport. Yeah, like I like the fact that they're willing to take these type of risks, and I love the ideas they have around it. Always something creative from Bad News Eagles. I can't believe JKS also took the fight against Rigon's Deagle again like that, because these type of players, when they get on that heater, they're going to hit the zingers. Like Rigon after the first, you almost favor him for the second there. No surprises, Chad, but Huxi's called it again. Jem në raundin tjetër, Albaj nga ekipa jon. E loj shumë me shpejt nga G2 që nuk po ndalëm definitivisht edhe në raundet e kaluara G2. E shojmë flatra aty në ndim të Genci dhe Sinopsit. 4-2 situata, Huxi në Donat. Ka është dënë Huxi me një pik, double kill nga ana e ti, I vetëm Seneri, një me një kjo situatë. E shojmë Qaza jon me një tentim, por është JKS ai cili
realizon killin dhe Senin dhe poshtu pikën e 8 në favor për ekipën e tij. The loss bonus is built, sure, but the pressure, it is on. Bro, this is a best of one. I reckon G2 are going to be exhausted after this one. You have to expect the fights to constantly be coming your way. You jump in the server with bad news Eagles, you know you're going to stand and slog. It doesn't matter who you are. E pa besueshme çfarë fati, se çfarë raunde të shpejta. Sure, the scoreline starting to look quite Mos harrojmë me cekë edhe ato play ato Monesis. Pra tashmë lojtari më i shpejt për AVP play. Ai përket flick shots. Është pra kë Monesi eliminot Sinopsi në mënyrë të shpejt, ma të pikë të midit nga main AVP-a pra Monesi. Shojmë GX. Monesi nuk ka të ndalur triple kill nga ana e tij. Kërkon tashmë edhe pikën e flatros. Ende në hall vazhdon të jetë Monesi. Erigon që është duke u tërhequr përropa nga pozita e redrumit tashmë në City Erigon man. He's so good. Well, as soon as you put the zoom banger in his hands, he will punish. E mban flatrën Monesi, ende nuk e lejon që të largon nga kjo pozit e vështirë tashmë për flatrën. Tre lojtarë që do të vazhdojnë të bëjnë pikë nga pozit. Kevit eliminot flatrën nga Niko. Alright, well, the steam now starting to alleviate slightly. So whether the Storm have G2 in a lot of these chaotic rounds, which there have been a few that are touch and go, but I vetëm në City position. Two spreads of 4-round conversions. Në tentim që të shkoj për në save eliminot Huxi. Send them down to a partial buy in the next. You get yourself 9 in total, and the hunt is on. Hunter springing to life here. Nico covering off the temple while all Pika e 9 dhe jemi vetëm 3 raunde larg pas. Më falni për përfundimin e pjesës së parë. E shohim në momentin e Monesis që arriti në mënyrë shumë të shpejtë eliminoi edhe Gencin po ashtu. See it from both perspectives here, just understanding how those duels go down. Taking it out of the game, it really just adds that extra layer. Love to see it. And a full blind. Edhe në killin tjetër që ishte Senere që shëndronte në atë close range. Sa i përket edhe P-mainit. Timeout i dytë për Bad News Eagles. Pra një call nga Devil Walk. And another one of these rounds that are going to come with a few choice pistols. But these have been a few of the more exciting rounds. So don't look away. This is not the time in this matchup to think you have a break. This is the time to focus on in. You see Nico at the top of the pops, there 125 ADR. Charging away with this. Vazhdojmë me raundin tjetër, full buy apo jo është vetëm Regon me M4-in e tij. And Huxi wants donut immediately. He's gotten away with it once. Do të vazhdoj të bëj hold i vetëm prej offside Armeni Regon. Ekipa kundërshtare që kanë arritë të dalin në mid dhe Niko në hold për djemt që realizon një triple kill të shpejt Niko. And they don't need to commit the bomb just yet. Rigon's obviously going to be nervous about B. It's wide open with no answers and a deep smoke. Yeah, Rigon looks for more. Go either side. I don't Monesi think it në matters. eliminim të Regonit. That was huge. Like Nico just aim mapping there. Essentially what he's doing. Just tap, tap, tap it in. But most players, you know, when you've made it clear that hey, we're going to be going majority mid A. Bit more passive. Could you just Since make sure that i it's push for vetëm info B? me një deagle. He just stands in the middle of lane and says, "Come and get me. Come and get me." There was flashes. There was attempts to try and silence him. You just can't. Nico, curtail quad Nico. kill. It's 4. Nga ona kundërshtarit. Look at him standing in the center saying, "Yeah, more. Anyone. Oh, headshot angle. Give it to me." Oh, get owned. You saw a little bit of everything there, right? So Tap, obviously, spray. exactly. So a masterful show there. I know it's against the lower buy, but still always good to see that on display. I think now or in the next round of play, maybe we see G2 return to A because they've done a great job of exploiting that in the early stages, and the residue of that definitely has its remnants. For Bad News Eagles. Full buy tashmë koha për trikthehemi me këto 2 raunde. Na duan këto 2 raunde shikues të nderuar. Without a flash, you can't go anywhere, my friend. Ende është herat me fol.
Mund të rikthehet ekipa jon. E shohim Niko me një tentim se nerdhe Flatro tashmë në hold por në pisaj. Shumë bukur Flatro. Realizon këtë double kill. Vazhdon Monesi, ka një molotov aty që arrin të gjej eliminimin ndaj Flatro. Vazhdojmë shikues të ndëruar të rikthehemi. I tregojmë kundërshtarit zemrën tonë të madhe. Nuk ka ndonjë timeout nga Gjitu. Lëshon aty ekipa kundërshtare me 2 lojtar. Është Monesi dhe Niko. Tashmë me EVP play kemi kundërshtarin ton Niko. Jo e shpejt nga ana e tij afrohet. Gjitu. E shohim Niko dhe Hunter në hold të bananas. Blokohet edhe pamja atyre nga Flatro. Bomb is still mid-side, elbow. Hoxi ka rrit. Futet. Një Një mis. Nade nga Genci aty. Chino. Vazhdon Flatro. Do të tentoj që të marrë info deri në fund këtu Flatro. Por që Niko i vëmendshëm dhe vazhdon të bëj hold pozitën e Flatrës. E shohim Huxi nuk ka të ndalur. Vazhdon po ashtu edhe kundërshtari në anën tjetër prej Donat. Që lëshot apo jo. Do të kemi një ace split. Sepse nuk ka dhe shumë kohë për G2. Tashmë vjen edhe ndihma e Senerit për Rigonin. Një lojtar në Donat, Huxi, 3 lojtar të tjerë në drejtim prej A-mainit në A-side. Rigon, big box position, e shohim. Seneri aty në double kill. Huxi në Flatron, e shohim Qazajo në triple dhe pika e 5 për Bad News Eagles. Do të rikthehemi shumë shpejt në pjesën e dytë pas një pauze të shkurt. Rrini me ne, mosu largoni. Do you have to divvy up your energy when you come into a tournament and think about it the same way? Of the players and stuff, you know. So when we were about to walk in, we could hear, okay, damn, they are not just cheering for Navi, they are also against us, a lot of them. Just gather in all that kind of energy and all those kind of vibes, and I bring them to the team. So that's why when we did the entrance, it was like, you know, let me hear more. And there's also like this kind of famous photo where after I do the 1-against-2 against them on Inferno, where I think we reach map point or something, I'm like, come on, give me more. But that's not like maybe what you would always associate as a Cadian celebration, or you know, maybe you would expect to stand up and scream and go crazy. But that game, for example, was a game where I knew it was more about just closing out on the outside environment, focusing on my team and us. I think that worked out perfectly.
ancient. And we can remind you of what Nico's been up to. It's been Monacy, it's been Nico. And this was a magnificent couple of shots from Monacy, of course, but it's most importantly that Nico has ended the half on 21-7. Yeah, he's had an awfully good day at the office as far as Ancient is concerned. I think Nuke, their opening match against Vitality didn't go the way they'd hoped, but they can right the ship and go 1-1 going into day 2 of the Legend stage tomorrow with just 6 more rounds. And well, the Desk prefaced it. They thought this was going to be quite easy for G2, and that first half has definitely backed up their expectations here. That was the T half. Now they get to be on the defensive side of things. Let's see if they can kick it off with, well, exchanges of pistols. We are ready to get this one underway. Bad News Eagles in the scrappy. Rikthehemi tashmë pjesa e dytë në këtij side ekipa jonë. Një smoke në red room e në anën tjetër G2 me 3 litar stack në mid. Vazhdon ky push I shpejt I kundërtarëve. Flatra me kundërpërgjigje. E shohim. Synops në tim të Flatrës. Është Huxi apo më falni JKS. Së bashku me Huxin këto që vazhdojnë eliminimet një nga një në drejtim të djemve. I vetëm qaza jon donat position Seneri eliminon Huxin. E shohim 1-2 tashmë situata për Senerin. Tërheqje prapa e kundërtarit JKS në pozitën ku qëndron edhe C4 pranë midit. E Nico në red room. Vazhdon Seneri. Mis shot aty nga Nico. But there is still 60 seconds and that might come back to haunt him if JKS gets run out. Qaza në ndjekje të kundërtarit JKS. Vazhdon Seneri aty. Eliminon kundërtarin JKS. 1-1 kjo situatë. A do të arrijë këtë klat Seneri apo jo? Nico që po vazhdon të afrohet në pozitën e bananas. Nuk ka fare infos Nico dhe as Seneri. Opa, luajm topa. Macamini apo Tomi Gjeri live këtu, qaza jo vazhdon. Por në B-side Plentin e bombës e realizon. Po topi paksa për Nikon. Po, çfarë timing po ndodh këtu shikos të ndëruar. Qaza jo një vëmendshëm. Seneri aty. Stili dispitcher në kek. Enzen rryma në 100 sekundit aty kundërtari Nico. Për shëndetje speciale me një one tap. Baba Kjasim, Sevinjorum, qo güzel, qo zajon. E shohem atë njëra momentin. Ku topi këtu Nico. Pika e por në ti saj tashma. Për Bad News Eagles vazhdoj me këtë super clash të Senerit. Menja në raundin e dytë të pjesës së dytë. Është Flatra në hold për në B-main I vetëm. Pro pati që qëndrojnë. Treshja Sener Sinopse GX I vetëm në mid. Rigorman. Kjo është pro Bad News Eagles. Pozicionohet Sinopsi për throw të mollit. Pra është një molotov për në default position në B-side. Rigon vazhdon ende në hold në mid. E në anën tjetër në fejt të smokit do të pot ky play. Flatra aty në eliminim të Huxit. E shohim. Left side, dyshja Nico dhe Hunter. Kërkon një one tap Nico, e Seneri në kundër përgjigje, luk ndale qaza. Super top form Seneri sote. Ashtë Seneri aty triple kill. JKS I vetëm në dispar me këtë MP9 që do të vazhdoj rrugën e ti për dhe B-main JKS arrit edhe plejt I bombës. Ashmë do të tentoj për një save aty JKS. E pom atë super round, definitivisht njëri nga roundit më të mira do t'jetë këto në Legend Stage besoj. Sigur se për Bad News Eagles, por po ashtu edhe në përgjithësi. Rigon tashmë në përmbyllet të roundit. Pika e 7, e shohim qaza. Ke njeri është vështirë mi apo sinati edhe kundërtari Senerit. Super simpatik player. Sener Mamuti Enkor pra I ekipës sonë BNI. Do t'jenë I ka round tashmë ekipa kundërtare. Shikos të ndëruar e pom një full bang on atyre tentuan me atë play në Fate Smoke Edition.
Treshja Huksi, Hunter dhe Niko. Vetëm një eliminim që ndodhi në drejtim të flatrës, kurse Seneri e pam që deri në fund shkoj ma triple kill të bukur, e në fund Rigon nuk e lejoj kundërtarin JKS për një save të MP9. E tashmo GX ka rritë të boj hapje në roundit në B-side. Eliminot Niko. E shojmë triple setup në donat nga G2. Flatro në hold. Flatro jon, vazhdon double kill i ti. JKS, shumë ofër flatros. Kundërtari tjetër Huksi që vazhdon me play përsëri fade. Në smokët o GX i vamenshëm. E flatro besoj që ka rrit ta she edhe kundërshtarin JKS. Pozitin e ti që vazhdoj prej donat JKS. Au loft, a mujt. A flejt, a pushuta. Pika 8. A do të kemi një barazim, apo edhe rikëthim të matë të bënes, apo jo. E shojmë deri në fund se qka të ndodh. They will walk i qetë. Pret ekipën e ti të shkallqej në ti side. Përveç Infernos, mos të arrojmë shikus të ndëruar, kishim edhe lojta mira në mopën Ancient ti side. E po ashtu dhe ato rikëthimet në City. Pra kemi një përqindje në numrin 60 nga bëneja sloj përket edhe mopës Ancient. E shojmë 4 lojtar në rush play-an ekipa jon full. Sektor clear offside për bënen. Rigon e flatro. JKS me një tentim, është një spray through the smoke nga kundërtarion JKS. Vjen edhe ndihma e shpejt nga Hunter. Dy lojtar në atë pozicion, Niko në hold të midit. E në tjetër sinopsi. Ky play apo magji e vërtet nga Sinqja. Propa kundërtarve. Super fucking flank nga Sinqja. Eliminim GX në Hunter. E shojmë. Priti me shpak djem se e lidhe ma në fund. E lidhe këtë sprej nga Sinqja në eliminim të Huksit. Djegët për së gjallë këto Monesi. Qka pëndoll ping pong apo futbol gollat vogla. Flatro në eliminim tjetër. I vetëm JKS par shëndetet edhe ky pika e 9 Bad News Eagles. Eagles landing in Asian. Mamma mia! Leshon aty, zgjidhet ekipa jon, edhe njëra momenti prokur. JX e gjenat eliminim dhe ky play i jashtëzakonshëm i sinopsit definitivisht. Ky lojtar nuk është normal, e po se si maraton e let vrapim i shpejt nga Sinqja prej T-spawn me atë super flank që shumë i ndihmoi ekipën saj përket këtij raundi që tashmë e pam shikus të ndëruar. Dhe pika e 9 e fituar për po. GX e Sener. Eliminimi Gencit këtona. Headshot. Ndaj Nikos Genci. Rikon këto, Rikon. Eliminon kundërtarin Huksi. Vazhdo Rikon, sinopsi në tim për ta. Eliminot Monesi. 5-2 kjo situatë në favor të bënes. Qaza për pak. Miqit tullat pi venit. Raunde vazhdimisht nuk ndalej me atë play në fejt të smokut. Vetëm një save apo tentim për exit kills. Do t'jetë kjo round dhe ta shojmë edhe njëre katë. Super flick, apo she bukuroshi jon. Apo she anajfar blici i kamerës. Në syt e Nikos. Niko, Fiko. Niko, Fiko. Para zogjës ka pra, rikëthet, bëneja deri në fund. Kemi një rezultat 10-10 e tashmë po shojmë edhe tactical time-outin e parë këtu e-sport. Alles nicht so gut. Oh dear. Oh no, wait, I'm one round ahead of myself, everybody. Take that oh dear back and you can put it in your pockets. All right. Duhet jemi të kujdesshëm deri në fund sepse nuk shkojnë vetëm me këto play-a të shpejt. Duhet ta pranojmë patëm pak fat në atë round.
shot tjetër tashmë është nga Sinqja me F4-in e tij magjik. Eagles soaring. Seneri do t'jetë pra lojtari që do të bëj flank në këtë round. E shohim Hunter. Po vazhdon të bëj check pozitën e Heaven Hunter. He looked away. Nuk arrin të gjej Senerin Hunter. E shohim Qaza Joni, super timing për Senerin. A do të arri këtë eliminim Qaza. Seneri saktë këtë goditje. 4-3 tashmë për bënen. E vështirë ky ritej nga G2. Sinops dhe Flatron. Niko në Flatron. Shohim vjen edhe ndihma e Senerit. Tërheqje prapa e Nikos dhe Monesis. Tërheqje prapa aty kundërshtarë shikues të nderuar. Dhe po dalim në e përsi me një pik Bad News Eagles. Shumë shpejt do t'jetë pika 11. E shohim close range mes Seneri dhe Nikos. Eliminot Seneri. Ka një save aty kundërshtari Niko. Dhe AVP për Monesin. Ja momenti. Ja momenti i Sinopsit. Super shot nga Sinqja jon. E kjo që i kushtoj edhe JKS-it e pom që s'kishte helmet me vete me një bullet flutëron koka kundërshtarit. Timeout i dytë po frym flat nga ana e kundërshtarëve atje. E shohim edhe trenerin e G2's. But a very different round if JKS gets that and can has that. Nën ethe janë ekipa kundërshtare. 100%, but right now G2 are chasing Zeni jon, tails, right? They don't know musteshja jon e what's bukur. going to be called next because Shpresojmë për një fitore të madhe sonte. Even this round here, which the purchases look like they have been made, so this is the next gun round. G2, what are you ready for? Are you expecting a standard default? You said that you're expecting something with a bit more pace behind it. Gjithçka është live përfundon edhe ky tactical timeout. Kemi një mid pressure pra nga dysha Sinops e Rigon. Rigon shumë bukur në hapje të lojës, por është Hunter i cili ndërpërgjigjet në mënyrë shumë të shpejtë dhe realizon një double kill këtu Hunter. E tashmë do të jetë paksa e vështirë për ekipën tonë. Ka ngecur treshja në pozitën e bananas. Flatrosener dhe GX. Huxi që po lëshon pasajtin. Vazhdon të futet në cave. Huxi e në të jetë lojë agresive Nikos. Eliminon Getsin aty, flatron në trejt për të me dy kjo situatë në favor të G2-shit. Vazhdojnë me lojë të shpejt ashtë më Sener dhe Flatro. Po lëshon për në mid. Rishje prapa e shpejt e Monesis. Monesi në eliminim të Senerit. E shohim Hunter në triple kill deri në fund sa i përket këtij raundi. Ishin dy lojtarë pra në pozitën e Red Roomit në one way smoke. Ja pra ky momenti kur Rigon eliminoi kundërshtarin JKS. Nuk patëm fare info apo dhe vision për kundërshtarin tjetër Hunter që e realizoja double kill të shpejt. Edhe në killin tjetër ndaj Rigon. Arazot që s'ka përsëri 11-11. G2 tashmë në kundër përgjigje. E shohim. Janë tre lojtarë të Pones përsëri në bananan, dëgjohet edhe ky shuti Flatros parë. Por shëndetet kundërtari Hunter, Nikoj vetëm në B-side, që po vazhdon futet nga pozita e longot, e shohim edhe damage-in e madh që ka shkaktu Flatro me atë wallbang në
Prej naltit poshtë. Had already doubted that there was anybody B lane. The spam Edhe momenti kur Flatro e realizoi këtë double kill, por mos harrojmë në fillim të raundit ishte në atë wall bang të sakt që e la në lloj shtëpi edhe kundërtari Niko. Flatro jon, kush tjetër? Pika e 12 shikos të ndëruar. Por i kthehemi, kemi një derbi të masonte këtu që po zhvillohet. Jemi në ethe. Se a do të kemi fitore apo jo deri në fund sonte. The drops will come through, but you've got to start winning some rounds. Third time out now, and this is Devil Walk who's called this. He knows what type of situation they're in. You win a rifle round and you take everything away. You're putting yourself in a very good position to close this quite swiftly here. Very interesting dialogue between Devil Walk and Rigon. He almost... Well, let me look at Rigon's spawn. Maybe that has something to do with it here. No, Rigon doesn't have a good spawn towards middle. But he has a good spawn towards B. So if you wanted to just run straight up B ramp, which we've already seen him do... Did they just take two back-to-back, or am I tripping? No, Rigon was just relaying whatever he was thinking to the rest, because Devil Walk has to do it in English. Yeah. So then they're going to go with the rest probably in the native tongue, and we work out what happens once we go live in 5 seconds from now. God, they got some pretty good cash after all of this. Përfundon pra dhe këtë taktikal tjetër. Jemi live. It's A. They're just going to play full bajan ende, G2 Esport. Ekipa jon. Edhe na i fare vrangleri pjo mungon në mapën e nshën. E shojmë, JKS dhe Monesi. Double push. Një push i rrezikshëm sepse po e shojmë. Kemi një kontakt bashkë në këtë pozicion nga Pane. Rigon në drejtë sakt për scenerin në JKS. But normally when Bad News Eagles have taken contact on this T side, they've had somebody Është on the other pozita side e of the midit map tashmë edhe nga Hunter, i cili po vazhdon. They're just going to have to worm. They've just disappeared. Could be Do të arrin të bëjnë pik në pozitën e midit. Rigon e Sinops po vazhdojnë në heaven. GX nuk kam fare info për Monesi këtu. Eliminohet Flatro, Genci, një tentim por ndonjë trade në Donat. Nuk arrin të gjenë një kill Genci, e Huxi dhe Niko prape. Shojmë Rigon dhe Sinopsi e kam vendos të bëjmë push deri në fund. Nuk jam merr mendja aty ekipës son për këtë play të G2-s eliminon në mënyrë shumë të shpejt. Rikthehet përsëri G2 me një parasim. Ja pra momenti kur JKS e kuptoi këtë kontakt ekipës son. Për kundërshtarin Hunter, vjen edhe info nga ana e tij. Niko inside cave së bashku me Flatron. Niko nuk ka info për Flatron këtu kundërshtari jo Niko. A do të arri ta gjeja timing të sakt Flatro apo jo? E ka vendosur që të bëj hold Flatro. Rikthehen me 4 lojtar G2 në B-side. Ka lëshuar komplet offside sepse po e shohim JKS. Ka arritë të bëj poshtë në atë pozicion. Niko dhe Hunter dyshja që po vazhdojnë të afrohen. Eliminohet Seneri. Potential, they could overlook Flatro, and JKS finds himself with a lot to do again. At least he's an early can. JKS. The Eagles, they pick up 13. 13 going to be scratching their heads. It's all going wrong. They can't quite understand it. Well, we saw Rigon with the red. Nuk kemi arrit me po momentin kur realizoja double kill pro. Ky ishte momenti kur Rigon ledhatëm kokate kundërshtarëve në fund edhe tek Niko por pikën e 13 Bad News Eagles.
Devil Walk trying to contain his excitement. He can feel it. That same Eagles energy. It's definitely here in Paris. Your name, your organization's brand, it means nothing to the Eagles. They're here doing it their way. Wow, okay, well, G2 can afford another bye here, sure. They've only managed 2 rounds in this second half of play, nothing consecutive, and it's only started to heat up in the last 4. Otherwise, it was a screamer of a start from Bad News Eagles. It was great. They were shouting from the rooftops. Couldn't put a foot wrong. Yeah, and I mean, considering they won the pitch, then lost the 4. Vazhdojmë pas asoj mrekullia të Rigonit, triple kill I sak. Është loja agresive, po vjen kjo përgjigje e G2s në drejtim të midit. E Flatro që ka rritë të futet hefën, Flatro jon, eliminon JKS, Rigon në ti për Flatron. Por sëri, round pozitiv këtu, tjetër për bënen. Shpëton atë Rigon nga ky pik I huksit prej Red Roomit. Është Monesiqa, përshëndetet nga Rigon. Nuk ka të ndolur. Zvicë rajon e madhe, po futet do asaj tashma. E shojmë gjeks aty. E shoj edhe snajpin. E shoj komplet e larmën Ginci, s'na ka met kur gjo. Vetëm edhe 2 raunde shikus të ndëruar sepse do të realizohet shumë shpejt edhe pika 14 për bënen GX dhe 14-12 do të realizohet një big step tjetër përveç fejzit Përvoja të vazhdoj me fitoren ndaj G2 apo jo. Ishte pra ky momenti pas eliminimit Hunter atë Rigonman kryj syt ako dikush pallomat lakta pistofit ndaj peshker Vlad sot muni se sikleti nuk ka të ndalur ndaj kundërshtarëve tanë aty prej G2s. This is mad. This is bad news, Eagles. Oh my god, G2! Jump shot nga Flatro direkte në kokën e Nikos. E shojmë, Flatro jon, se neri në ty për ta, Flatro me në eliminim tjetër. Antër në loj speed JKS që dëshkohet me këtë push nga Rigon. Dhe është ajo përgjigja që Pollu po mo me këto pusha JKS. Kjo do tjetë mapa jon, sin of the Hunter, I vetë Monesi. Ka pozitin e ti në Red Room. Një 5-7 në duart e Voklushit. Vazhdojnë lojnë për në dënat Monesi. Në pritje vazhdojnë tjetër Rigon. Rigon me një tentim që eliminot tashmë nga Monesi dhe Flatro jo në momentin e duar. Pika e 15 shikus të ndruar. Vetëm një round dhe gjithçka do të përfundoj në këtë best of one dhe lojën e dytë nga Bad News Eagles. E shikojmë edhe gëzimin e madh të Flatros. Në anën tjetër kemi edhe një lojë të çuditshme që po ndodh nga Into the Breach në drejtim të fejzit, pra një rezultat 9-5. Into overtime. And if they don't believe now, they're not going to believe at all. Devil Walk with another tactical timeout, and you couldn't be more precise with the naming when Devil Walks on the mic. Është një timeout shikues të ndëruar nga lojën tonë, pra nga Bad News. Bad News Eagles. Ka me një tentim që realizon atë eliminim ndaj Senirit tashmë Niko. Vazhdon Niko, nuk ka të ndalur. Ishte një bad timing për ekipën tonë. Nuk e prisnin këtë rasht të shpejtë kundërshtarit Niko. Qetësohet tashmë pak shaloja. Vetëm në hold vazhdojnë tjenë Flatro dhe Gjex në anën tjetër sinopsi. Ndë një push, sa I përket midit apo A-mainit, por që ekipa kundërtare ka vendos me një lojt default 2-1-2. Pra
Niko. Edhe pse ishte I blokuar paksa me një Molotov, arriti të gjejë eliminimin e Senerit dhe po ashtu e kuptoj edhe lojën e Rigonit që vazhdimisht po vazhdon me atë push në mid Rigon man. Edhe nëse e humbim këtë round do të kemi përsëri mundësi për një full buy tjetër. Shpresojmë që ta përmbyllim me fitore pa overtime Bad News Eagles. Niko nuk ka info për... Qiaks aty! Hopët po kësa loja, e shojmë! Në hull tjetër Gitsi për do një pik nga Hunter. E tashma se nër me një wallbang! 5-3 situata në favor të bënes! 5-3 shikus të dëruar Huksi! Në hold këtu arrit të bëj clear, por se sinopsi nuk është I vëmendshëm për JKS. Ta menduar se është realizuar një rotate I shpejt nga kundërtari jon JKS. E në fakt e shohim kundërtarin që vazhdon të bëj hold ende në pozitën e donat. E tashmë rrezik I madh këtu Monesi, nuk arrin të sheh Rigonin Monesi, një super timing për Rigon e shohim. A do të jetë ky play JKS eliminon Gintsin 3-3. Një tjetër pik nga Huksi në Heaven. Gjithçka barabart 3-3 vazhdon Flatro të futet me C4 nga pozita e menit Flatro. Shumë bukur safe plan nga Flatro. Është JKS që po vazhdon në ndjekje për Flatron ende JKS. A do të jemi të gatshëm për fitore. Rigon! Eliminot Huksi 3-2 tashmë. Kemi info për donut position. G2 running out of options, that clock ticks. And with every second condemns them to a loss of sleep. Notën e mirë! Notën e mirë fitore molle këtu shikus të dëruar. G Bad News Eagles! E po besueshme kjo se çka po do sonte! Poshtë fezin, rodha e ardhgëtyshit! E kush do t'jetë ekipa rodhës mbetet të shihet? Holy moly, red beans and ravioli. That is E po besueshme definitivisht! Çfarë rikthimi! Nga kush tjetër pos Bad News Eagles? Gazemi mal definitivisht. Shkojmë stili Kingur, hop andej, hop andej. Për qafe Flatron pak. Respekt për Binksin, menaxherin ton të dashur. E ndëgjojmë tash për shumë shpejt besoj një intervist. You can see how happy Bad News Eagles is. G2 fans around the world right now are horrified, and I was trying to think of the best way to frame this because there was a conversation with Elige from Liquid where he said, oh, we play better against the better teams. And you've heard a lot of these top teams talk about this, how when they play these unknowns, it's a little bit more difficult. And I was trying to find a way to make an excuse. But the truth is we are at the major. We are on the legend stage. There is no excuse. G2 should not be losing in a best of one to this team, Maui. No, I don't think they should. Po presim besoj që do të kemi një intervistë sepse pom James Banks I përgatitur. Gazim I madh definitivisht nuk kam fjalë, nuk kam koment. Ma shumë çka të folin veç bëhet për log. Ta shijojmë këtë fitore të madhe sonte. Nga simpatika ton të dashur. Gave B&E, breathed some life into that half for them, and it was enough. It was enough to carry them to come back on a T side that was actually just straight up impressive. It was seriously really impressive what Bad News Eagles were able to accomplish, taking so much space away from G2 and making G2 look like a scared team for the majority of that half. Is this a G2 loss, or was it Bad News Eagles just playing better, Pimp? There's a bit of both. Take nothing away from Bad News Eagles. I agree with your sentiment, Maui. They played a good game and Shkojna me stilin, e përshëndesim Huksin. You know, a well-driven playbook and the execution. Nice try.
the players as well, the individual performances, they were able to look better individually than G2. And Ai that was the gjellën e one condition we had G2s. coming into this game. E That shohim even though edhe një G2 sometimes lack a little bit tactically, perhaps, right? They always have the individuals showing up. That wasn't the case this time around. So sad I think it's more moments BNE winning than për it's G2 Monesin, losing, but man, that's gonna hurt. që as ky vet nuk e ka prit, e përshëndetja që i shkon specialisht kështu, këti që po pin uj, na duhet para kamerave mi thonë të bof mirë, po mas kamerave direkt no fly poshtme. Vazhdojmë me flatron, e ndëgjojmë të mallin ton, kapitenin e skuadrës Zemra e Bënes. But then that pistol round, what did that do to you guys? I believe we're like the biggest momentum team in the game, to be honest. Once we get that momentum, no matter the enemy, we're just gonna play our A game, and it's hard to stop us. But it's all about getting that momentum back into the team and believing in each other, getting the communication up, and everything just falls into its place, and we just play much better. I know, I will say, when we look at this, right, if we look at previous events for you guys, you'd see maybe yourself, Synopsy, Rigon, being more the hype ones coming into it. But both GX and Scenario have been feeling a lot more comfortable, looking a lot more comfortable. So what's the big change? I don't know, the addition of Devil Walk, definitely. We've been working a lot on the mental side of the game with Devil Walk. Bringing his experience into this team has made us step up our game for sure. And I think that's one of the key components at the moment. Well, it's worked out so well so far. Congratulations to win here. Thank you, a little bit more to go, so we'll see how you do getting on later on. Sam, back to you. Thanks so much, Banks. You're going to hear lots of noise and chaos behind us because it turns out FaZe is currently losing as well into the breach on the other stream. So what a great evening we're having. Everything is going. I can't use those bad words, but I wanted to say some stuff. Përfundon edhe kjo intervistë e flatrës, edhe njerën një falenderim I madh për sponsorat ton, posta më shpejt në vend mik friu. X-Coins, veni dur për trade, buy sell, coinave mos harroni, follow në Instagram dhe provizionin 1.8% me emrin e Gjocit dhe të mlajt ton, pra sponsori general tashmë edhe I Bënes, Medtech, mos harroni enter your code without the storyline potentially of Nico having a chance to secure his first major, that's going to rob us of some serious excitement. And I don't care if some people are like really big fans of this team. I think that it's the vast majority of people want to see some of these mega storylines unfold. I just think that's always going to be the case. I do agree, however, it's not over yet. It's just, I say just G2 being 0-2, and I know it's going to be tough for them, right? There's a long way back getting into the playoff, but we did in fact see Liquid do it, and Liquid look like a complete different team now. I'd argue that it's slightly easier to do it in the challenger stage. You get some easier matchups to begin with. G2 is under a lot of pressure right now, but I would also argue that G2 are one of the best teams in the world. So if anyone can do it when we get into a best-of-3 scenario, it would be G2. Apart from that, I agree with you. It's not that I don't want to see BNE do well. It's not that I don't want to see any of these underdog teams do well, but I want to see it based off the fact that they play good Counter-Strike. And I think I got that from BNE in this game. I just want to see it more. I want to see it in a best-of-3. I want to see it consistently before I'm ready to send them into the playoff. For now, though, enjoy the win. Be happy for it because it's a well-played game for BNE, but I want to see them win a big best-of-3 before I'm willing to set them into the playoff. Was it all bad from G2? It wasn't all bad for G2. They had a good first half, and they had Nico popping off. And we talked about the win conditions for G2 coming into the game. And we could mention 5 different players. We could mention a strong T side. But the first half was looking very, very solid for G2. The individuals were showing up. Monesi and Nico in particular had a couple of rounds that was just outstanding. Not sure if we can play it out right here, but the one I'm thinking about is round 9. You'll see it right here. G2 up 5-3. It's a 4v2. Monesi hits the first shot. That is what it is. The second one right here, I have no idea how he does that. It's just absolutely insanity coming out of Monesi. And then, of course, building it up with Nico and those two together, they can turn around like that. They can turn around a 2v4 that is unwinnable. And at this point in the game, you think to yourself, that's it. G2 is going to cruise. They're going to win this game. There's no doubt that they're going to be the better team right here. You get to see them replay one more time. First shot is nice for Monesi. The second one is absolutely absurd. Don't know if you saw him, heard him, or anything, but I think we should listen to the team speak because they can actually perhaps tell us. Temple down. CT, I think. CT, yeah. Through. Side, guys, side. Wait, I'm trying to help. Headshot. Two. Still headshot. Tell us him. I'm coming up here.
that side. One more Almost here. city, Leave, almost leave, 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 synopsis. leave. Nice, Nice. nice. Leave, Ilya, leave. I cannot. I think one more. Where are for you? where are you? I'm temple close. Just, it's Shut elbow, Nico. nice. That's it. Temple, don't Hold it. left. Pick it, pick it, Hide, pick it. hide. Take the ball, take the ball. Nice! Sick, Good sick, you fucking two, round, fucking guys. sick. Sick, Good nice. job, Nice Ilya. job, Nico. Sick kills Ilya. Where did they lose it? Second half pistol. That's what, I mean, Juan Flatro in that interview with James Banks was talking about the fact that B&E are the most momentum-based team, and look at that string of rounds after they won the pistol. Looks like it was 6 straight off of that. If G2 win that round, that's it. They're going to snuff out any life left in the B&E camp. They would probably have just run over this game, I'd say like 16-8 at best for B&E. But for Nico to miss that pistol shot, it's almost in some ways reminiscent of him missing that deagle shot